edhe tha që kam lënë të shtëpia Allahu xhalla xhelaluhu, për familjen time është Allahu xhalla xhelaluhu i mjaftueshëm dhe pejgamberi alayhis salam. Atëherë tha u binda që unë kur nuk do të mundem të garoj me Ebu Bekrin. S'mundem, pse? Se Ebu Bekri ka diçka tjetër që unë nuk e kam. Çfarë është ajo diçka tjetër? Është ai besimi që Zoti i ka fut në zemër. Ja ka fut Zoti një bindje në zemër që ajo që e jep për Zotin nuk humb vëllezër, nuk humb. Aisha radiallahu anha thot, kur pejgamberi alayhis salam thot, ishte në momentet e vdekjes, e pyet Aishën edhe i thot, çfarë kanë bërë dinarët, ku janë ato dinarët që i kemi? Sa dinar kanë qenë? 7 dinar të asaj kohe. 7 dinar themi 7 euro të sot. Aq ka qenë pasuria që ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se të vdiste. Si ta krahasojmë sot, nëse sot dikush vdes edhe ka konton, edhe në konton ka ku diun se sa, varet se sa kanë njerëzit. Pejgamberi alayhis salam nëse e krahasojmë ka pas 7 euro të sot në përshim. Edhe ato 7 euro s'ka dash që t'i lente të shtëpia vet para se të vdiste. I ka thonë Aisha soi Aisha, shkoj gjej ku janë, edhe jepja dikujt sa dhe ka, jepja dikujt ndi. Edhe ka shku Aisha i ka shpërnda. Vëllezër, juve Allahu xhalla xhelaluhu inshallah ju shpërblen me të mira se keni hap një xhami këtu. Edhe kjo është punë shumë e madhe tek Zoti. Të hapësh një xhami, një vend ku përmendet Zoti, është punë shumë e madhe. Edhe çdo njani prej që vjen në xhami do thotë që ka shpërblim tek Zoti se ka kontribuar në një mënyrë ose një tjetër që të hapet kjo xhamia në forma të ndryshme. Normalisht që dikush ka kontribuar më shumë, dikush më pak. Dikush ka dash, po s'ka mund, por do të kontribuojnë të ardhmen. Është vërtet diçka mjaft e madhe. Që të hapësh një xhami ku përmendet emri i Zotit, ku në Perëndim, ku në mesin e jo muslimanëve. Kur në shekullin e 21. Kush e imagjinonte këtë dikur? Askush. Mirë, po s'ka nevojë ta imagjinojmë. A dini pse? Se kjo është feja e Zotit dhe përhapet vetë, nuk ka nevojë që të mburren hoxhallarët ose dietarët që ne po e përhapim. Këtë e përhap Zoti, në një formë ose një tjetër. A shihni, njerëzit mundohen ta sulmojnë Islamin, ta sulmojnë pejgamberin alayhis salam, në mënyrë që Islami të zvoglohet, të kurret, ndodhe kundërta. Ata e sulmojnë ky, përhapet edhe më shumë. Se njerëzit fillojnë të lexojnë çfarë është Islami, kush është Muhamedi. E kuptojnë se kush është, atëherë nuk e lënë më. Nuk e lënë më. Prandaj Zoti ju shpërblet që e keni marrë iniciativën që të hapet xhamia, edhe zgjerohet, edhe punët shkojnë shumë mirë. Por vëllezër, kërkohet nga çdo kush prej nesh. Çdo kush prej nesh që të kontribuojë nga ana financiare për këtë xhami. Xhamia nuk mbahet vetë. Nuk bin parë nga qielli. Ato parë Zoti na i ka dhënë ne, që ne një pjesë tyre, një pjesë të vogël, sa në zekati, 2.5% e pasurisë njeriu ka të paluajtshme dhe nuk e përdor, e jep një herë në vit. Kjo është zekati. Se dikush mendon zekati është diçka e madhe, edhe po dha zekatin do të varfrohemi. Jo, askush nuk varfrohet prej zekatit. Zekati e shton pasurinë vëllezër. Zekati e shton pasurinë. Pejgamberi alayhis salam thotë: "Ma naqasa malun min sadaqa." Nuk ka mall thotë që zvoglohet nga sadakaja që ti jep. Jo, shtohet. Allahu xhalla xhelaluhu shton pasurinë. Prandaj nëse jo çdo kush prej nesh kontribon për xhamin, atë do të jetë vështirë. Do të jetë vështirë, sepse çdo kush thotë, rregull thotë ka kryesi, ka kryetar, ka hoxh, ka muezin, ato thotë le të kujdesen për xhamin. Dikush tjetër thotë, janë shumë njerëz thotë tu. Edhe thotë nëse unë si person i vetëm thotë nuk jap ose nuk ndihmoj me parë për xhamin, thotë kjo nuk do të vihet re. Edhe kjo është tamam si historia që një mbret dikur pas ka qenë një mbret në një vend. Edhe mbretit një ditë pas ka pas nevojë për mjalt. Edhe ju thot aty kujdestarëve të vet, ju thot s'ka nevojë ta blini mjaltën, thot. Nxirrni thot 2 qypa, 2 enë të mëdha, edhe lajmëroni njerëzit që çdo kush ta marrë thot një filxhan vogël me mjalt, edhe ta hedha aty. Thot do të mbushet kjo ena e madhe me mjalt. Thot po bën edhe diçka tjetër. Çfarë? Thot
aty thot për të provu se sa njerëz do t'japin mjalt, thot vini edhe një enë tjetër, një për ujë, një për mjalt. Edhe të shohim se sa do t'japin ujë, sa do t'japin mjalt. Uji është me bollëk, e ka thënë Zoti, nuk ka nevojë ta blesh, thot ta shohim se kush do t'japin mjalt. Lajmërohen gjithë njerëzit, vendosen ato deri në vendin e caktuar, edhe pasi mbaron afati i dorëzimit mjaltës, mreti ishte i mençur, nuk ishte dërgu ushtar që t'i detyronte njerëzit që t'jepnin mjalt. Jo, e kishte lënë në mënyrë individuale edhe vullnetare për ta dhënë mjalt. Vjen koha për t'i marrë to enat edhe për t'i pasë çfarë kishte ta, ishin mbush as ishin mbush. Kur shkojnë për të pa ushtarët çfarë shohin? Shohin që diçka të çuditshme. Edhe përmendet që në këtë mes ishte një familje, burri edhe gruaja, nuk kishin fëmijë, ishin sapo të martuar. Edhe burri mendohet do ta çoj thot një filxhan me mjalt. Nuk na kushton gjë, thot, një filxhan me mjalt, kemi mjalt mjaft. Gruaja thot shiko, një filxhan me mjalt, pse po e çon? Mos e ço fare. Ti merre thot një filxhan me ujë edhe hidhe. Thot ne jemi vetëm një familje, një filxhan i joni me ujë thot nuk do të ndryshoj asnjë gjë. Çfarë do të ndryshoj thot, mira familja. Edhe burri e gjon gruan. Edhe çon ujin vet mjaltës. Kur shkojnë këta shërbëtorët e mbretit për të pasur diçka të çuditshme. Shohin që ai vendi ose ajo ena që duhej të ishte e mbushur me mjalt, ishte bosh. Shohin të ai që duhet të ishte i mbushur me ujë, ai po derdhej, ishte derdhë. Çfarë kishte ndodhur? Çdo familje, çdo njeri i këtij vendi kishte menduar siç mendoi ai çifti mbroma, e gruaja që tha ço ujë, ti tha se tjerët do të çojnë mjalt. Edhe ne vëllezër, nëse mendojmë që dikush tjetër do të kujdeset për xhamin, ne nuk kemi nevojë të kujdesemi, atëherë askush nuk do të ngjelet kujdeset për xhamin. Prandaj vëllezër, kërkojmë çdo kush prej nesh, së pari antarësimi në xhamin. Antarësimi është shumë i rëndësishëm. Edhe sot çdo organizat funksionon në saj të antarësimit edhe kontributit që japin antarët e saj. Po sa i madh është ky kontribut? Është diçka mjaft modeste, subhanallahu. Nëse llogaritim vjetore, është fare nuk merret parasysh se sa është. Po sa mund të jetë? Po ka njerëz që japin, nuk e di se si është antarësia këtu, po është diçka mjaft simbolike që t'japësh 10 ose 20 ose 30 euro në muaj. Tani ka për atyre që japin 100 euro në muaj, dijun vende tjera në xhamate, ndoshta ka edhe këtu. Që 100 euro në muaj jepën veç për xhamin. Po ajo antarësia simbolike që të mos jepet, vallai vëllezër nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë. A dini pse s'është e drejtë? Se kjo xhamia është institucion ku ti vjen dhe i drejtohesh Zotit në radhë parë. Falesh. Është vend ku ti vjen, pi një kafe, pi një çaj edhe takohesh me vëllezërit e tu, me bashkëkombësit e tu, me shqiptarët e tu, e qan një hall, e bën një muhabet. Po është një vend edhe ku mësohen. Mësojnë këta fëmijët edhe këto të rinj. Se ne tham kemi detyrime edhe ndaj familjes. E detyrimet ndaj familjes fillojnë nga detyrimet ndaj fëmijëve që kemi. Nëse ne këta fëmijë nuk i edukojmë, nuk ju mësojmë gjuhën amtare, nuk ju mësojmë rregullat e fesë. Vëllezër, pas disa vitesh s'do të kemi më fëmijë. S'do të kemi më familje. Pas disa vitesh, ndoshta nëse këta fëmijë nuk mësojnë namazin, edhe ky brez që fal namaz dhe fal bajram, zhduket edhe shuhet se do vdesim, jemi njerëz, gjithë do vdesim. Atëherë s'do të ketë më njerëz, s'do të ketë më muslimanë, s'do të ketë më shqiptarë që flasin shqip. E këtu në xhami këtu flitet shqip. Mësimi bëhet shqip. Prandaj xhamia nuk do të pa vëllezër thjesht një vend ku aty ka hoxh, ka muezin, thirret ezani, falet namazi dhe kaq. Jo. Po është një vend që na mbledh edhe na bashkon. Është një institucion që i shërben komunitetit. Në një formë ose në një tjetër. Prandaj duhet mbështet. Duhet mbështet vëllezër, duke filluar nga antarësia. Antarësia. Nëse llogarisim se sa vet vinë edhe falin namazin e Bajramit, për të mos bërë statistika nuk e di se sa janë, po mund të jenë më shumë se 200, më shumë se 300 veta. Sa prej tyre janë antar në xhami? 73. Ku janë tjerët? Nuk janë. Po çfarë ju kushtojnë tjerë, vëllezër, nuk është se është detyrim, jo, s'është detyrim. Absolutisht jo. Po çfarë kushton dikujt tjetër që 100 euro ose 120 euro në vit paguajnë antarësinë?
Si kushton vallai kur gjë, a dini pse? Sa i shkon edhe blen një rrobë shtrenjt për 200 euro dhe si intereson fare. E kur japësh për xhamin, do thotë që kontribut për këtë xhami. Çdo aktivitet, çdo namaz që falet, çdo ruku, çdo sejdë që bëhet, ti që ke dhënë ato 10 euro në muaj, ti kesh problem të madh tek Zoti. Merresh probleme edhe për atij që falet tek Allahu xhalla xhelalu. Prandaj vëllezër ta kemi parasysh këtë, mbështetjen ndaj xhamisë. Edhe ju bëj thirrje gjithë atyre që nuk janë antar të xhamisë që pa u vonu, sot të antarësojmë, mos presin të thonë javën tjetër, në rregull do të antarësojmë, jo vëllezër, sot të antarësojmë. Sot të antarësojmë. E për të mos dalë nga tema, ishim tek zekati, vëllezër. Zekati tham është obligim për të pasurit, ata që kanë pasuri, të japin në vit, një herë në vit, 2.5% pasurisë që kanë. Sot këtu në vendet tona, ose në përëndim llogaritet në vlerë monetare, sa ke jep 2.5% asaj, nëse arrin një vlerë caktuar. Kalojmë pastaj tek shtylla tjetër e katërt, e cila ishte agjerimi. Wa an tasuma Ramadan, agjerimi i Ramazanit. Agjerimi është vërtet një nga obligimet e veçanta dhe adhurimet e veçanta që i bëhet Allahu xhalla xhelaluhu, është besteje dhe Zoti nuk e din askush tjetër nëse ti agjeron ose jo. Edhe pika tjetër haxhi, të shkosh një herë në haxh gjatë gjithë jetës tënde, vetëm një herë është obligim të shkosh. Për atë që ka pasuri. Edhe këtu në perëndim, nëse dikush thotë që unë nuk kam mundësi që të shkoj në haxh në një formë ose një tjetër, ai në përgjithësi gënjen veten fakt, jo tjerë. Se shumica e njerëzve kanë mundësi financiare. Nëse është i smur, është një çështje tjetër. Por të shkosh një herë në haxh, gjatë jetës tënde pejgamberi alayhis salam thotë kush shkon në haxh edhe i kryen ato ritet siç duhet, obligimet siç duhet, kthehet prej saj si atë ditë kur Allahu xhalla xhelaluhu e ka bëjë të lindë nga nana e vet pa gjuna e pa mëkat. Prandaj ky është apel për gjithë ata që nuk e kanë bërë haxhin. Qofshin të ri ose të më shumë, se dikush thotë do të pres sa të bëhem 60 vjet, 70 vjet, atëherë ta bëj haxhin. Dal pension ta bëj haxhin. Po kush garanton ti se do të dalësh pension? Kush garanton ti se do të bësh 70 vjet? Ndoshta do të vdesësh me 30, 40, 50 vjeç. E do të ngelet një detyrim i pashlyepur ndaj Allahu xhalla xhelaluhu. Vëllezër, obligimet që kemi ndaj njëri tjetrit janë gjithashtu të mëdha. Pejgamberi alayhis salam kur ka folur për njeriu më të mirë, çfarë ka thonë? Nuk ka thonë njeriu më i mirë është ai i cili fal shumë namaz, edhe pse kjo qëndron, edhe është diçka e vërtetë. Ka thonë khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Njeriu më i mirë, thotë, është ai i cili është më i dobishëm për njerëzit, gjitha aspektet. Është i dobishëm në dhënien e këshillave, është i dobishëm në ndihmën që ju jep financiarisht, është i dobishëm në ndihmën që ju jep moralisht. Është i dobishëm në aspektin se të paktën nuk ju bën dëm të tjerëve. Elusim Allahu xhalla xhelaluhu që të na bëjë për atyre që fenë e tyre e kuptojnë. Elusim Allahu xhalla xhelaluhu që të na bëjë për atyre që Zotin nuk e kujtojnë vetëm një herë në vit. Elusim Allahu xhalla xhelaluhu të na bëjë për atyre që e dëgjojnë fjalën dhe më pas e zbatojnë atë. Tani për 5 minuta inshallah do të jetë falja e namazit të Kurban Bajramit. Do të flasim shkurtimisht rreth mënyrës së faljes së Kurban Bajramit. Kurban Bajrami dhe Bajrami në përgjithësi ndryshon nga namazet e tjera, janë 2 rekate, por ndryshojnë nga mënyra e faljes. Ndryshojnë sepse në këto rekate ka tekbire shtesë. Ka tekbire shtesë, domethënë dhe tekbiri është ngritja e durve dhe thënia Allahu Akbar. Namazi i Kurban Bajramit i ka 2 rekate. Në rekatin e parë, pasi të marrim tekbirin fillestar, do të marrim pastaj edhe 3 tekbire të tjera. Njëra pas tjetrës, me një pauzë të shkurtër mes tyre, dhe më pas do të lexojmë pazon subhanakallahumma kush e din. Pastaj do të lexojmë Fatihan, imami do të lexojë edhe një surë shtesë. Pastaj do të shkojmë në ruku, do të shkojmë në sejdë, edhe do